Moderatorja Kiara Tito duke se nuk po gjen qetësi me fansat apo ndjekësit e saj dhe këtë herë ajo është detyruar të veprojë. Postimet e shpeshta të një fanse me detaje të cilat asaj janë dukur të tepruar e kanë detyruar atë që ta fshi nga platforma Twitter. Pasi sipas saj këto postime nuk janë gjë tjetër veçse një burim i mirë për portalet që shpërndajnë informacione dhe drama. Në një postim të fundit të bërë në Twitter, Kiara shprehte keqardhur për veprimin, por thosë është ndjerë detyruar të veprojë. Më vjen shumë keq që më duhet ta bëja unfollow një nga mbështetëset tona më të mëdha në Twitter. Nuk doja, por u detyrova duke qenë se disa foto që publikoheshin me detaje sigurisht pa të keq. Nga ana tjetër krijonin drama portalesh të panevojshme në këto momente.